Ku i merrni domatet? Në tregu shumicës. Prodhimi është vendas, ka berdeme. Shukje? Po shumë jo. Jo shumë. Se më që shikon ju 500, 600, 3 kg lek, 700, po, si pas cilësis. Po edhe ndikon pak, po shumë jo. Në zonën tonë jo, me ande nuk e di unë nga jugu anë. Po këtu nga zona jonë jo. Po duktet e divjakës. Lule lagër, brokoli, karota. Po liri janë ato 400, 500 lek, kilja. Divjaka e mjellë në shdo loj kohë, këto loj produktesh. E ka vra spinaqin, si se ka vra. Gjata për mytje që ranë, myti spinaqin. Ja, tabela, 500 lek. Po lirë se ka shumë. Sa do që është për mytë, po ka shumë. E majmë në isilim fshatarët këtu. Fshatarët, fshatrave Durrësit, në isilim këtu. Vetë. Romanati, fshatra të përrez, nga Lushja. A, po këtu, kë i sormi për shumë, se majmë gjithmonë në një vend. Se së mund furnizoj një, në shumë, gjithë tregun. E zhvranë, që me thonë drejtën e zhvrari, ka humë që ka jo cilësia. Qmimi është rritu normale, të këspinashi, 1.000 lek, sot, me kilogram. Pra përmbytje 500, 600, dhe në 700, aqë vajti. Tani që ndodhi kjo përmbytje, me thonë drejtë në rritë, që qmimi. Po jo shumë, po është rritur. Edhe cilësia është, nuk është ajo që ka qenë. Ndikoj.